Përshëndetje Arben, dhe mirëmëngjesi për krejt ata që po na ndjekin në këto momente. Për fat të keq, është e vërtetë gjithë ajo se çfarë ke lexuar nga mesazhet e cilin na kanë dërguar njëri nga qytetarët e fshatit Suhodol të komunës së Mitrovicës së Veriut. Pra para 5 dite ka ndodhur një prishje në siguresat e trafos, e për të cilën për shkak të mbingarkesës së që kanë qenë në trafo dhe për këtë arsye komuna e Mitrovicës së Veriut ka marrë një iniciativë që të bëjë një trafo të re. Mirë po, në këtë trafo të re, nuk janë të kyqura 30 familje shqiptare të këti fshati dhe që 5 dit këto familje kam mbetur në Ersir. Për të biseduar më shumë për këto detaje dhe gjithë shka tjetër që ndërlidhet me këtë qështje, do të flasim me banor të cilët na kam pritur dhe mirë mëngjesi i themi driton Presheves. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Atër, zotëri Presheva, më ndëshme na të riku pak më gjërsesht për problemin cilin e keni. Na prej shtunës 30 shtëpi të Suhodolit kemi met komplet në Ersir për shkak se komuna veriore ka vendos trafon për 1000 kilovatve, ja ku është trafo këtu dhe i ka lidh vetëm 3 ndërtesa të sërbve. Këtë ndërtesën këtu dhe ato mrapa, kurse neve na kanë lënë të shkyqur. Na më heret kemi qenë të lidhë në atë trafon të ujësielësi ku ka qenë e lidhë në edhe kjo ndërtesë. Po me qenë se kjo ndërtes neve na ka kriju gjithmonë probleme dhe ka bon bi nga arkes dhe siguresa atje ndëmtu, pastaj këtë ndërtes e kanë lidhë në trafo 3 me 2 ndërtes atjera, kurse neve na kanë lonë pa energji nga jo dit. Kemi kontaktu edhe me Adriana Hoxhiqin, në kryetaren e komunës Veriut, ajo na ka thonë dhe thëtë që pse me herë pindonin baza etnike, se faktikisht vetëm sërbët i kanë lidhë në trafo 3, kurse neve shqiptarët na kanë lonë jashtë. Kyqen dhe riparimin e energjis e bën ndërmarja faktikisht ilegale që operon veri, është EPSI i Sërbis, elektrodistribucion i Sërbis, dhe ata kanë ardhë, e kanë bo kyqen e banesave sërbëve, kurse neve na kanë lonë jashtë kyqes. Dhe sot e ditë jemi në terë, komuna e Veriut faktikisht për në logaritë që na jemi me jugë, kurse nga keci nuk mundën me arme intervenu në veri, kështu që kemi metë në mshirë të zotit. Sa largë gjeni prej trafos? Dikun në via aerore jemi 250 metra. Po, 250 metra jemi largë nga trafo. Në momentin kur kanë ardhë me vendos trafon, a keni qenë një këtu prezant? Po, po, kemi qenë. Dje do të ka përfundu gjithë shka, punimet ka përfundu dje. Edhe kemi qenë këtu prezant, i kemi pyet pse na s'po kyqëm, na kanë thonë nuk po na lejojnë juve mju kyqë. Faktikisht, në baza etnike kanë bo këndarje, kurse trafo është finansu nga komuna veriore që është në bugjetin e qeverisë të Kosovës. Bugjetit qeverisë të Kosovës i ndonë mjetet, komuna veriore investon dhe në fund investon në vetën baza etnike, që nuk është aspak e drejtë. Më heret, a keni pas energji të mirë? Kemi pas gjatë dimnit përshkak se veriu nuk e pagun rrymën edhe është binga arkes, ka qenë rrymën ma e do, po me gjithat kemi pas. Kurse problemin a ka ndodhë, masi që është kyqë kjo banes në linjen tonë, ka bo binga arkes, kështu që këta e shkyqën i kanë regulu problemet të sërbe në këtë pjesë, kurse për neve shqiptarve nuk kanë ndërmar asgjë. Po thoni që 5 dit jeni pa energji elektrike, si po funksiononi? Qka me thonë, familjarë tonë dhe thotë, i kemi qunë për familje tjetër konë, jemi me dveç ka një në shpe, është të mjerushme, dhe thotë, njëra se qysh na jetojmë këto dit, mundim e paramendu pa energji qysh jetohet. Kështu që qka mi o thonë tjetër? Që sa ko, pare sa ko e kemi qenë komunë? Në komunë veriore kemi qenë vjetë, me nën kryetarin, zbashku edhe me disa banor, kemi pas takim me Adriana Hoxhiqin, na ka premtu që trafon kemi me ble, është nda bugjeti për trafon, dikun afërsisht 40-50 mjerë, na ka thonë, ka marrë një trafon e madhe për 1000 kilovatve që keni mu furnizu gjithë me energji dhe problemi ka mu zgjidh njëherë për gjithmonë. Faktikisht problemi është zgjidh veç për sërbë, para me ndoni dikun 20-30 anvisëri, veç për 30 anvisëri është vendos një trafo e 1000 kilovatë, kurse neve prapë se prapë kemi metë edhe zgjedhje nga ka bo. Bisedova dje me telefon edhe me Adriana Hoxhiqin, i tregova, thash, po qysh thash, është kjo rast kur trafë faktikisht
rryma është lidh tash vetëm baza etnike, i keni vendos vetëm tri ndërtesa të cilat kanë ardhur tash, kurse na banorët këtu që jemi që 200 vjet në këtë vend, nuk na keni vendos ta mos e merr, pse tha më herë pe kthenin baza etnike, filloi ajo tash zoj, hajde dilnim vendin e ngjarjes dhe bindeni edhe vet. Nëse është ndryshe na demantoni. Tha unë s'kam çfarë të bisedoj me juve, e ndërprejtëm lidhjen edhe mo s'patëm çfarë të bisedoj. Regull. Arben, rase, keni diçka për me bisedu me banort? Jo, më intereson, në trafën e vjetër që ka qenë, keni ka pasur furnizim të regullt me rrymë? Po, në trafën e vjetër që ka qenë, a keni pasur furnizim të regullt me rrymë? Kemi pas furnizim të regullt, ka pas ndojherë ndërprerje, po ndërprerja ka qenë për të gjithë, dhe normal. Jemi pajtu me atë rast, po jo në këtë mënyrë. Dhe tash çka ka ndodhur me trafën e vjetër, është djegur? Që tash faktikisht kjo... Jo, janë djegur vetëm tri siguresa. Tri siguresa, po nuk vinë me regulu. Pejt shtunës që ato tri siguresa nuk vinë me ndru, përshkak se e din që ato tri siguresa furnizohen faktikisht vetëm shqiptartë. Kurse intervenimin e bën EPS-i i Serbisë. Elektrodistribucioni i Serbisë. Dhe jeni të sigur që në ato tri siguresa janë vetëm familje shqiptare? Po, po, shumë sigur, këto që qëtash mundëni me incizu, edhe na qëndrojmë asasaj këtë qëto që ka i thamë. Sa shtëpi jeni atje? Jemi ndikun 30 familje. 30 familje? Në 30 shtëpi, po. Falë. Që 5 dit nuk ka fare rrymë, ajo? Jo, jo, nuk kemi rrymë. A keni arritur të bisedoni me dikën nga jugu që të vje të ndroj ato siguresa, nëse si ndrojnë ata në veri? Dikush duhet të ndroj ato siguresa? Na kemi... Po, siguresat ka drejt këtu, si mbas komunës veriore, ti reguloj vetëm elektrodistribucioni i Serbisë, i cili ka zyret në veri. Dje, kemi shku edhe atje, roja nuk nga ka pranu, ka thonë se drejtori nuk është këtu mundën i mu këthy. Puntor të cilit kanë qenë intervenim, kure kanë kyç trafon e re, na thanë gojarish se neve nuk për na lejojnë mi u kyç njerë, na kanë thonë mos e prekni atë linje. Dhe thana nuk mundën me intervenu pa e marë lejen nga drejtoria. E kemi thirë Adriana Hoxhiqin, kemi bisedu me to, i kemi tregu rastin, nuk nga ka prit mirë në telefon dhe tha pse pe këthenim baza etnike, unë e kom bisedu me sërb të veriut të cilë të punojnë në elektrodistribucion, ata nga kanë thonë që faktikisht nuk është e vërtet që i kena lidhë veç sërb. Kjo që jemi vendin e ngjarjes, ku mundin i mubin dhe vetë. Mirë, Egzona, do të në lësh pak me pamje, do të duhet shkosh bisedosh me zonin Hoxhi që është nënkryetare në fakt e komunës. Ata mund të na japin një shpjegim për këtë gjendje. Na lini me pamje, natyrisht unë... Vetëm se për shkak të banorëve që ishin në mbrapa, kjo është trafoja për cilën është vendosur dhe trafoja vjetër e cila ka qenë. Kjo është trafo e re. Mirë, të kjo trafo e vjetër, a kanë mbetur e ndë familje sërbe? Po, ka dhe familje të tjera të lidhura, po? Jo, në fakt është një trafo tjetër të mbrapa, këtu ku 30 familjet kanë qenë, 30 familje shqiptare kanë qenë të lidhura. Për pak kamermani dhe të merë edhe në pamje. Dhe janë me një linë të vetme, me siguresa që nga kanë. Po, më thonë, këtu është ujësielësi dhe këtu është trafoja ku 30 familjet, po pas pak. Ndërka që në trafon tjetër?